Mirë mbrëma dhe mirë së gjejmë shikues të nderuar edhe me këtë emision të sotëm të provitës, emision ky, dhe përmes të cilit ne do të mundohemi që në një mënyrë të sensibilizohemi me të gjithë ata ose ato gra të cilat kanë probleme me kancerin e gjirit, nga se e dini se muaj tetor, njerit është edhe muaj kur në mbar botën shënohen aktivitetet të ndryshme për ngritjen e vendësimit të grave për diagnostikim të hershëm të kancerit në gji, nga se e dim se kanceri i gjirit nëse diagnostikohet me ko, mund edhe të trajtohet. Në këtë temë ne sonte bashkë me doktor Ilir Ismailin, onkolog në klinikën universitare, të këtu apo jo në qendrën e klinikave në Tereza. Moti ku jeni, doktor, bashkëpunoni me emisionin tonë, me programin tonë, më kujtohet që shë edhe para 24-5 viteve, dhe me thënë, kur kishim nevojë, ndo nëse ishit në specializim, ju gjithë dojerë keni qenë këto për shikuesit e programit tonë, dhe gjithë që si asë njerë në duket se nuk më keni refuzuar, nëse eventualisht, nëse nuk keni qenë këto. Kësa i radhe, falimderit sonë, të e di se kishit ditë të ngjeshur, shumë punë, po me gjithat prapër edhe të këtu për të qenë këtu bashkë dhe për të ndarë gjitha informacionet, qofshin edhe ato problematike të cilat gratë po i kanë ose po përbalen gjatë kësaj periude, sidomos gjatë periude së pandemisë, sa në fakt gratë po mund të diagnostikohen me kohë, kur e dim se gjithë shka shkon me termin, nga anë tjetër termine nuk ka, mjeku am nuk mund të sakton termin në onkologi, specialisti rallë her mund të gjinde gjithashtu në termin, dhe nga anë tjetër onkologët, po edhe kirurgët torakal, thonë se me diagnostikim të hershëm, trajtimi është 100% mund të emi lirisht i sigurt nëse diagnostikohet me kohë dhe në fazën e parë 2. Për ma të tje më vonë në emision. Se vdje pikë së pari, faleminderit. Është e knaci, privileq, të jesh në një emision të tilë, me perspektivë dhe i gjithanshëm, normalisht në ndimes të populatës. Po, tetori është muaj rosë në të cilën ka ndikim, dhe me thënë duhet të gjithë së bashku, ju si mediume, ne si profesionist të sferave adekvate për trajtim të smundjeve malinje, duhet të ndikojmë në sensibilitimin, në vetëdijësimin, në ndërgjegjësimin e populatës, që ato të adinë që ekziston një smundje e tillë, të kenë qasje sa më të thjesht në këto problematika të smundjeve malinje në përgjithësi, gjithësisht të karcinomit të gjinderit në veçantim. Shumë mirë, dhe me thënë, hyrjet e bët, dhe me thënë, procesi, se si të duhet të vim deri në një diagnostifikim të hershëm, të mirë fillt, profesional për smundjet malinje në përgjithësi, gjithësish për karcinomin e gjinit në veçanti, është një halk normalisht të cilin gjdo shtete ka vendosën procedurën e se si do të rjedhë një punë, dhe me thënë, pacienti kur do të paracitet ku dhe procedurat se si do të i kaloj. Normalisht, pacienti pikse pari në vetë vete, dhe me thënë, do të jetë mjeku i vetë vetes. Dhe me thënë, do të kemi një shkak për të paracit tek mjeku. Përveç shkakut, gjdo shtetë, po edhe shtetë jo, dhe me thënë, në Maqedoni, kemi screening programat. Dhe me thënë, ekzistojnë programat të veçanta, edhe pse nuk kemi një shkak, nuk kemi një problematik në organizm gjithësish në gjëndën e gjirit, ato shteti, dhe me thënë, Ministria Shëndetësis, i thirë në kohët të veçanta, në procedurat të veçanta, për screening programa gjithësish për kontrolat të ndryshme, si që mund të jetë ehoja, mamografia, kështu me ratë. Po, për zakonisht, këto screeninget janë për moshë caktuar, doktor, apo jo? Jo, edhe për moshën më të re, apo kemi risin të shtanë këtë rejtim, se duke folur tashmë dy vite për pandemin, besomi edhe vetë nuk e dimi më se qëfar krejtë ka në për klinika, ndo një risi, apo të në mësak, ndo një reform, se nuk po flitet për reformat në shëndetësi. Botën pashtu dhe tek ne, procedura tashmë për diagnostifikim apo screening programe tashmë ka ndryshuar, përshkak se ne gjithë një si qendër klinike dhe me thënë, duhet t'i përshtatemi protokolleve të cilat do të najep Ministria e Shëndetësis apo sugjerimet të cilat jep Ministria e Shëndetësis dhe Instituti Shëndetit Publik, dhe me thënë, në basë atyre sugjerimeve ne duhet t'a bëjmë, dhe me thënë, trajtimin apo diagnostifikimin. Po, se deri vonë, se po ju ndërprej, deri vonë, dhe me thënë, mbin 25 vjeqë, duhesht e, dhe me thënë, gjdo femër, me gjithse karcinomi gjirit nuk prej vetëm femrat, edhe meshkuj, për në një përqindje më të vogël, duhet bën, ose ti nështrohet mamografis, ata e din. Por, se sa kemi ftesa,
në shtëpi, ajo është diçka krejtësisht tjetër. Sa e kemi ve dijen ngritur për të shkuar ja për shembull me mosh që duhet apo jo, atë e neglizhojmë. Për moshën e re, se sipas informacioneve të fundit fatkeqësisht edhe vajzat më të reja, domethënë mund të kenë probleme të tilla, nëse jo në probleme konkrete me kancerin e gjiki, kemi cista, kemi probleme të ndryshme të gjirëve, të cilat nëse nuk trajtohen me kohë ndoshta mund të do të kemi po probleme të tashme. Probleme të shumë dakord, do të thënë screening programat në vetveten ndërthen apo përmban një moshë të caktuar të popullatës dhe një pjesë të popullatës. Për shkak se screening programat janë domethënë projekte të cilat kanë kosto të veçantë. Domethënë normalisht gjithçka lidhet me kostat. Edhe skenin programat tek shteti jonë, domethënë janë prej moshës 40 vjeçare e lart, domethënë. Domethënë shteti apo Ministria e Shëndetësisë i thirr nënat apo gjinin femërore me emër me mbiemër në datë të caktuar të paraqitet në institucionin adekuat ku do të bëhet domethënë injezimi i tillë, duke filluar nga eho apo mamografia. Janë procese delikate, është një sistem i ndërcjell, domethënë për shkak se trajtimi i smundjeve malinje, gjithsesi i karcinomit të gjendrës së gjirit, është trajtim multidisciplinar, domethënë nuk është që vetëm onkologu e bën atë punë. Dakor, ne si onkolog e bëjmë trajtimin mirë, por për të arritur tek ne duhet pacientët domethënë një sër klinik procedurash apo protokolle të ndryshme të bëj. Për shembull, duhet paraqitet për nëse ka ankesë tek mjeku am pastaj në institucione të tjera, siç është edhe ndjen diagnostikë. Vitë një herë fillon internisti dyshon, pastaj shkon tek. Ashtu, domethënë kjo është procedura e vetëm tek nëse dje më beso, edhe kudo në botë e njëjta procedurë është. E njëjta procedurë është. Tash kur pacienti paraqitet tek mjeku koha, ajo tjetër punë është. Për shembull, nëse nisësh puna, ne mund të rrim për shembull një shpesh herë na ndodh pse vjen pyetja për shembull se shpesh herë stadiumet e smundjes janë më të avancuara në popullat. Gjithnjë është për shembull se ne gjithnjë mendojmë se çdo ndryshim të organizmit jon do ta absorboj, domethënë vetë organizmi do ta shërojë. Jo, nuk ndodh kështu. Dhe prandaj ndodh që këto pacientë paraqiten tek mjeku në një stadium më të avancuar. Tash më kur e shet që kjo problematikë. Kur më veç edhe vetë vërrej, shohim domethënë ose ashtu shumë dakord. Më vonë. Një ndër shkaqet kishim një statistikë në një kohë. Kjo është një farë lloj vrasje si heshtur, është më veç kur e shohim është fazën e 3-4 nëse nuk kuptoj. Edhe në të gjithë ligjëratat, nuk e di nëse të kuptoj, domethënë gjithnjë flasim që karcinomi gjendrës së gjirit nuk paraqitet me dhimbje. Kjo është domethënë nuk do ta presim simptomin ne, se simptomi është dhimbja. Smundja është tjetër gjë, domethënë ne do të shohim çdo ndryshim i cili nuk ka qenë normal tek ne në organizëm, dhe më tha e do tjetë rrugëtimi jonë se sinjali se pse duhet të paraqitet në tek mjeku. Doktor, para se ndalemi më detajisht rreth simptomeve, mënyrëve, dëgjuam se kemi edhe trajtim të ri ose mos themi ilaçe, po ne jemi mësuar për të na kapur më tepër shikuesi dhe për të na kupruar preparate ose ilaçe të reja. Normale emra ndoshta edhe nuk është e rrugës ti përmendni, por megjithatë është mirë të dim se ndoshta ka risi edhe për këta pacient. Ju lutem, a mund të na sqaroni si funksionoi klinika e onkologjisë gjatë kësaj periudhe dhe tani derisa jemi në gjendje të jashtëzakonshme, doktor? Besojmë shumë pacientë edhe nëse duan, domethënë, të takojnë qoftë një onkolog, se ma dekja po jo trajtohet edhe në mënyra tjera, kirurgë, torakal, është rënd të mbrinë deri tek specialisti, nga se terminet janë të kufizuara, jemi në gjendje të jashtëzakonshme, janë të limituara. Janë të limituara, ashtu. Dhe të pakta janë ato femrat që mund të vinë që... Unë do të kisha thënë ndryshe se dhe, për shembul në Maqedoni, ne ja kemi ide në forma statistikore se sa mund të jetë numri. Më thonë sa është numri në përgjësi në gjdo vit, për afërësishë. 500? 550, 650, plus minus, do më thonë 10% të mund të kemi, do më thonë gjdo vit i kemi këto pacientë. Dhe në basë këtyre pacientëve, normalisht ministri... Në basë shkafit kështu, do me thënë, nuk ndryshon kjo statistikë? Dëgjoj, se nuk do me thënë, nuk ndryshon statistikë, do me thënë, këj grup njerëzish nuk hynë të gjithë në karcinom të që duhet trajtohen. Po hynë, do me thënë, karcinom e fazet e hershme, të ashtu që atëra karcinom in situ, karcinom e stadiumit e hershme, të cilët nuk marrin të tretman fare, do me thënë, përsa përket formave të onkologjisë dhe radioterapisë. Po për ndiqen vazhdimisht, apo jo, në qdo 6 muaj kontrolat, kemi protokollet veçanta, dhe vetëm për çdo stadium, ka është protokolli veçant, në basët të cilës dhe punojme. Normalisht, edhe do të kemi diçka ident që pacientët të cilën janë të sëmurë me karcinom. Në thonë, si zakonisht, ato janë pacientët më të disciplinuar. Për shkak se duke e ditë se qëfar smundje ka
kanë, domethënë, mos të me pashërueshme, pashërimin e kanë shumë të vështirë, ato normalisht edhe në jetën e përditshme janë më të kufizuar, janë më të, si të themi, domethënë, më të kujdesshëm janë, domethënë, sesa pacientët tjerë, le të themi, të cilët kanë sëmundje të themi kronike të shërueshme, dhe që këto pacientë kemi më besoj që kemi një numër shumë të vogël të cilët kanë qenë të smur nga COVID-i. Domethënë janë shumë të disiplinuar nga ky aspekt. Dhe çfarë nuk kupton? Me këtë nuk kupton që këto pacientë tashmë edhe nuk kanë pas sinqerisht nuk kanë pas problem. Klinika jonë domethënë gjatë tërë këtyre viteve ka punuar, ka funksionuar normal. Normalisht i kemi bërë stafin, i kemi ndalë në dy pjesë, kemi punuar para ditë, mas ditë. Domethënë gjithnjë kemi punuar në bazë të hapave konkret të cilat Ministria e Shëndetësisë së Bashku me Institutin për shëndet publik në ka dhënë, dhe me thënë, sugjerimet të cilat duhet të ndjekim. Mirë po, ne nuk funksionem vetë. Dhe me thënë, kjo është halkë, si që thamë edhe më parë, dhe me thënë, është tretman multidisciplinar, dhe me thënë, ne varë nga kirurgia, nga kirurgia torakale, nga radiologia, nga pjesë të ndryshme të mjekësisë të cilat ku duhet të bëhen edhe, le të themi, edhe ingjizimet të ndryshme, apo duhet të bëhen dhe më thënë, tretmanet të ndryshme në përklinikat të ndryshme, dhe më thënë, është një hark të cilat mund vetëm ne të ketë vazhdimësi. Ti përkujtojmë shikuesit që ndër priva, qëfar konkretisht cilat analiza i bënë të ju, përveç të morë markireve e hon, nuk di? Po, në klinika onkologjia dhe radioterapi, dështë e di për skalide, nuk jam unë për të treguar. Klinika onkologji dhe radioterapi në vetë vetë ngërthen, dhe më thënë, departamentin e onkologjis, ku jepet, dhe më thënë, preparatet citostatike apo kimioterapia, target terapia, imunoterapia, pasta kemi departamentin e radioterapis, në të cilën ku bëhet edhe trajtimi me antë aparaturave te për të sofistikuarave me antë radioterapis. I bje rezatimi, rezatimi, nëse nuk gabon. Po, shumë dakor. Rezatimi, oke. Po, rezatimi, pasta kemi departamentin e patologjis, dhe me thënë të gjithë të pjesët operative që bëhen për klinikat të ndryshme, bëhen dhe me thënë preparatet cilën tek ne dhe ku vendoset diagnostifikimi që është, apo nuk është dhe me thënë smundje malinje, përveç departamentit e histopatologjis e kemi departamentin e funksionit, ku bëhen edhe funksion, dhe me thënë meret material nga ndryshimet të ndryshme, si që mund të jetë për shembull gjëndra e gjirit, ku bëhet edhe funksioni gjëndrës e gjirit. Përveç departamentit, kemi edhe departamentin echo, ku bëhet echo, ultrasonografi e organizmit, gjithësisht të gjëndrës e gjirit. Pra, këto janë, dhe me thënë, procedurat të cilat bëhen tek ne në klinik. Mi po, përsëri, nuk i bëjmë të gjitha, dhe me thënë. Gjdo pacienti cili ka karcinom të gjëndrës e gjirit, apo është i diagnostifikuar, a i pikë së pari për të erë, tek na duhet të bërë njësër ingjizimesh tjera të cilat bëhen në klinikat të ndryshme, dhe që normalisht kjo të ashtë dhe namare... Pranda edhe posgjate, dhe me thënë, koha e diagnostikimit, ndoshta... Mirë, po për fatë mirë, më besoni, për fatë mirë, kemi pas një bashkëpunim të për të mirë, që së flasim interklinik, dhe me thënë, për klinikat tek ne, me klinikën e torakovaskulare, kemi pas një, si të themi, një bashkëpunim të për të sofistikuar, dhe më thënë, asë njerë pacienti nuk ka prit, në që fëse është bërë operacion tek ne, kemi pas bashkëpunim. Ose pas atjev duhet sërish të krejet prapë të ju, ose anasjev të asë nga neqe. Ose anasjev të asë nga neqe. Deshëm apo jo, onkologjia është aty ku, mund të themi, diagnostikuet sak dhe sigur, edhe vazhdojnë pas trajtimit. Edhe vazhdojnë pas trajtimit kirurgjikal prapë të kjo. Tash, dhe më thënë, në bashkëpunim, si që tash me kirurgjin torakale, kemi tash edhe protokollet e reja të cilën kanë erë. Nuk duhet t'ja nashkaloj, dhe më thënë, edhe klinikat tjera në për Maqedoninë, kemi me të gjitha bashkëpunim të mirë, si me Tetovën, Manastirin, Shtipin, dhe më thënë, sinqerisht, kemi një bashkëpunim, një fenë ndërmjet në atë konotacionin shoqëror profesionist. Edhe me Kumanovën e di se keni bashkëpunimi, s'pa ku se kurisha Ka të bëjë kjo ndërsa me vetë të smundjen, me natyren e smundjes, që ndoshta ju sensibilizon pak më tepër apo... Se vjetë njësësh puna, nga jashtë, kur shifen mjekët, dhe më thënë mund të shohë në vazhësish nga cili këndvështrim ishe. Mirë po më besonë, e ndër njët njëri tjetër, besonë që për pacientët shumë komunikim kemi. Së është ajo ndjenja e pacientit të falë jetën, të falë, ndërsa ty duhet të apish maksimumin në anën profesionale, që të apish ndihmesën profesionale në normal aty pacientit. Këtu dësha të ndërhy që kemi tash protokollet të reja, të cilët i bëjmë, dhe me thënë, japim tretman specifik kimioterapi para operacionit. Dhe me thënë, qofse, kjo është, to janë tretmanet që kanë filluar tash 2020-ën, 2021-ën, kanë filluar, dhe me thënë, qofse duhet kemi, le themi, një tumor
karcinom gjendrës së gjirit, i cili mund të jetë rreth 2 cm le të themi, ma dhe ndoshta ka mikrometastaza rreth përqal, ne çfarë bëjmë? Japim kemioterapi, domethënë këtë tumor e zvoglim edhe më shumë që operacioni të mos bëhet komplet nxjerrja e gjendrës së gjirit, po të bëhet një pjesë e gjendrës së gjirit, edhe forma estetike domethënë e gjinisë femërore ta ketat atë normalitetin e vet. Domethënë kemi një bashkëpunim të tashëm, të mirë me të gjithë mjekët domethënë në këtë aspekt. Mirë po koha edhe Covidi e bën të veten. Nuk kemi domethënë si më para, nuk kemi atë trendin e shpejtësisë si më para, por normalisht një herë duhet ta ruajmë edhe vetveten, edhe pacientin domethënë duhet në bazë të tyre të veprohet. Jo, se gjithçka po funksionon në mënyrë të jashtëzakonshme, mendoj shumë klinika u bën edhe qendra Covid. Covid, ashtu, për fat keq, po kishim një periudhë ashtu. Po megjithatë, prandaj edhe ju mora këto, jo që nuk pat shoqata jo qeveritare, të cilat gjithashtu gjatë gjithë muajit kanë pasur aktivitete të ndryshme në këtë temë, por normal se kishim apo jo edhe zgjedhjet lokale dhe nuk kishim mundësi të ndjekim të njëjtat. Prandaj ndoshta në një nga emisionet e ardhshme do ju ulim më tepër persona në tavolinë dhe do të diskutojmë edhe me organizatat që ju jeni ndër onkologët, domethënë që vazhdimisht jeni aty gjatë çdo aktiviteti, bani ligjërata apo edhe ndihmoni mjaft shumë. Shpesh edhe me organizata siç e përmendën, domethënë organizata qytetëritare janë të shumta, janë shumë profesionistë këtu në Maqedoni, domethënë kanë edhe një praktik pune ata. Domethënë bashkëpunojmë në lidhje me ligjërata të ndryshme, shkojmë nëpër terrene, japim sugjerime, mendime, flajera të ndryshme, domethënë bëjmë atë formën e sensibilizimit të popullatës, domethënë pa vetdije popullata ti kapë këto informatat, sepse duhet të paraqitet tek mjeku ku flasim për eksaktësi. A pa të gjasa tani edhe pse ishin domethënë në një mënyrë të ndaluar, apo pse të mos themi kështu, ose edhe nëse mbahen seminare të ndryshme ose takime me popullatën me theks të veçantë vendet rurale. Edhe ashtu në kushte normale ato gratë, femrat e kanë vështirë të vinë deri tek ju, lere më në kushte pandemie, domethënë. Ka diçka këtu ndonjë aktivitet patët apo thjesht fizikisht jo, mi po në kohëve fundit kemi pas shumë domethënë nëpërmjet rrjeteve sociale, me platforma të ndryshme, po, webinare të ndryshme. Edhe pse ka ndodhur shumë sende interesante në këto webinar, ama është praktike. Cilat ishin fyqet më të shpeshta të grave vërejtje të... Domethënë, ose çka është ajo që do i kishit veçuar, se me të vërtetë shumë seminare, webinare po organizohen tani. Janë edhe interesante. Edhe janë interesante, aty mund të kryqim edhe ne gazetarët para shpreh pyetje ose thjesht vetëm të shohim, të vërtetojmë dhe të shohim se çfarë si kemi. Pacientëve do e kanë atë aspektin, pse të paraqitem kë mjeku kur s'kam dhimbje. Ajo është domethënë më interesanti domethënë. Jo pse shkojmë shumë mirë, domethënë atë konotacion, ato këto janë domethënë baza e pacientëve se përgjigjja atë pse të vim te mjeku nëse nuk kemi dhimbje. Të vim tek mjeku, domethënë përgjigjja e menjëhershme është se karcinomi i gjendrës së gjirit nuk paraqitet me dhimbje. Çdo ndryshim te gjendra e gjirit, qoftë ai ndryshim lëkure, ëndjet e gjendrës së gjirit, pranitë formave të ndryshme, thithë ka ndryshme kështu me radhë, me thënë duhet paraqitet tek mjeku, këto janë simptomet bazë të smundjes malinje të gjendrës së gjirit. Doktor, faza e pare dhe dytë shumë më lehtë, thamë. Shpeshere kemi përmend, do shta për diken mund tjetë, do shta eventualisht temi monotone, por jo për ata që kanë ndonjë familjar të tyre, ose ndonjë mikesh, thjesht, ose janë të prekura vetë. Mendoni se i arritëm gjatë këti muaj sa do kudo, me tribunat të ndryshme, me organizimet të ndryshme, të cilat i bën organizatat jo qeveritare të ndryshme, sa do kudo të informojmë dhe të vetëdijsojmë gratë se kanceri i gjirit nuk vem, por thjesht ka ca fazat të caktuara të cilat nëse kapen me kohë, mund thjesht të trajtohet. Fazat e hershme, shpeshherë edhe kur vim pacientët edhe kur, domethënë, normalisht që është njerëzore dhe profesionale, domethënë, që konsulti parë me mjekun, pasi që kemi verifikim të karcinomit të gjendrës së gjirit, tjetë ajo faza fillestare, domethënë, ta njoftojsh pacientin se me çfarë ka të bëj, me çfarë problemi serios ka të bëj, dhe mënyrën se si do të janë nxjerrim, domethënë, si çfarë rrugëtimi do të kemi bashkë mjeku dhe pacienti. Më beso, fazat kur janë stadiumi 1, le të themi karcinomi in situ, stadiumet të cilat sinqerisht domethënë edhe nuk duhet trajtim prej onkologut, më besoni që gjithë pacientët qajnë. Ajo është domethënë ajo shprehja e parë me ai feedback-u i bukur
në të cilën e kënë dhe pacientit, dhe më thënë se i ka atë ndjenjen, se nuk ka gjë, është ndjenje dhe profesionale, është ndjenje mirë, mirë, po stadiumet e 2, 3 apo 4, nuk dhe më thënë që janë stadiumet këqia. Më thënë, karcinoma gjendrës së gjirit, tashmë teknikat kanë arritë shumë para, dhe më thënë, tash dietë edhe gjeneza e karcinomit, dietë dhe më thënë gjeneza e ADN-ja e qelizave malinje, dhe më thënë, dhjenë shumë sende, sa që edhe a stadiumit jetë shumë e avancuar, dhe më thënë, në kohën e soqme nuk vdiset prej karcinomit të gjendrës së gjirit, normalisht në qofë se fillon me tretman të duhur, pas taj pacientin në qofë se është, letë themi, pedant, vinë në kohë të duhur, më banë disiplin mjekësore si duhet në bastë sugjerimeve tona profesionale, më besoni që edhe stadiumet tjera kanë mjekësim të plot nga kjo smundje malinje. Kthehemi tek stadiumet e hershme, ose si që themun e shumë më thjesht, faza e hershme. Kam dëgjuar, ka pasur raste kur onkologu thot se nuk do të preket, që është, do me thënë, 2-3 centimetra dhe nëse nduket për neve shumë të mëdha, për një onkolog mund duket një tumor benign, i cili, po që se nuk rritet, ose e ndiq një situatë, nuk ka nevoj të preket. Nga anë tjetër, kirurgu, torakal, do me thonë, e këshilon që thjesht duhet me ndërhyrje kirurgjike. Edhe në këto raste, si sqarohet dilema, ose thënë më sakt, si vendoset. Sinqerisht është problem në vete. Kemi mendim ndryshe nga onkologu, kirurgu, apo radiologu, asë njëri nuk është i mendimit njëtë për pacient ose për ndonjë rast të caktuar. Si vendoset këtë vetim? Keni ndonjë komision, takueni, konsultojeni? Po, e këtu dësha të më thënë, në përgjësim përëndim, përëndim dhe më thënë, kur ka rastet të tila, dyshim për një smundje kancerogjene të gjendrës së gjirit, ato mbajnë konzilium, dhe më thënë, dhe të ketë radiolog, kirurg dhe onkolog. Dhe ato së bashku, pastaj e vendosin tretmanin e më të qeshëm të ati pacienti. Tek ne në Macedoni, filloj, kishim një periudhë ku keshim, dhe më thënë, format të tila, shkoshim njëherë në javët në onkologët në kirurgjin torakale, apo në kirurgjin... Osa ta vinin të ju. Në këtë variante edhe kishim një komunikim të tila, në bastë të së cilës e vendoj mirë, po se vdje, mjekësia, dhe gjo, mjekësia është shkend... Kishim, dhe më thënë, Përshkak pandemisë është ashtu, kjo është problemi. Thashmë së është do një... Jo, e kësha fjallën që mjekësia nuk është shkencë e cila vendoset për momentin. Nuk mund dhe më thënë nuk është shkencë e si shkruan liber, duhet do njerë pacientët. Dhe më thënë shpeshere mund të anashkalohen disa aspekte për të mirën e pacientit. Dhe më thënë në praktikë. Qarë du shatë them dhe më thënë, gjdo sent i dyshimt me liber, me qfar të duhet, dhe të verifikohet gjeneza se qa problemi është. Filon dhe mbaron më abjeti, nuk ka diskutim. Ne kemi folur të sajrë, edhe problemi më i madhë është tek shumica e femrave të cilat kur dëgjojnë ose ta them ju, thoni si onkolog si duhet të meret apo jo. Gjithë e thonë. Dhe kanë frikë se mund të shpërthej dhe mund të metastazon. Ka ndryshuar ndo një gjapo ende keni këto probleme me pacientet. Ok. Dhe më thëmë, me shkencë, në qofë se punktohet apo shpohet një ndryshim në gjendrën e gjirit, nuk shpërndahet ajo. Nuk shpërndahet, po vetë mund t'ja vendosish, dhe më thëmë, t'a verifikosh që farë ndryshimi ke, edhe aty ja shpëton jetën. Se aj pacient mund tërë jetën të mendojnë se që ka një ndryshim benin, i cili nuk do t'i bëjë problem, a për fatë keq mund t'a ketë ndryshim malin, i cili do t'ja mare jetën për një vjetë e gjysë. Kështu që nuk diskutohet, kjo është e pa diskutushme, në më thamë, verifikimi është e pa diskutushme, pastaj, se qëfar loj operacionet dhe të bësh, është histori tjetër, to e vendosin kirurgët të rakallë, nësa për të verifiku, pa që të duhet verifikohet. Unë nuk besoj që kam njëk në Macedoni, apo ku do në botë që të thote që nuk duhet të verifikojmë këtë, do me thamë, këtu nuk dakordohem këtë me asnje. Ajo duhet gjdo ndryshim, i qili është i dyshimt, se mund t'jetë, e pa që të duhet verifikohet. E dy variante janë të verifikimit. Êshtë njëra me gjilpër të vogël, apo punksion me biopsia të që ati thonë, dhe e dyta është kor biopsia, në me thonë punksion me gjilpër më të madhe, ku meret ma shumë material, dhe verifikohet gjeneza apo patologia, gjegjësisht i vendoset emri të ndryshimi se qëfar është. A pritit shumë për termin në këtë... Tash pandemi, po se po. Dhe me thënë, tash jemi krit në një sistem jo normal, le të themi. Punem në një sistem ad hoc, si e thënë, dita për ditët. Për shumë, sante mund të nga Ministria Shëndetësisë marim disa informata tjera, që në esër duhet bëm diçka tjetër. Dhe me thënë, nuk janë relevante këto punë. Mirë, por në përgjësi nuk pritet. Për besane që nuk pritet. Unë ju garantojte që te klinika jonë mund në esër të fambarim këtë punë.
Edhe një problem tjetër, besimit tek mjeku, kur kupton një onkolog, ose thënë më saktë, jo të gjithë onkologët sa e di unë bëjmë biopsin, apo? Jo të gjithë, ma djetë në klinikën universitarë, janë ca, një ndërta jeni edhe ju, por jo të gjithë mjekët. Jo të gjithë, ashtë. Dhe gjë, është procedur invazive, është procedur interesantë, është procedur e mirë, mbi të gjitha është procedur e cilë është pëton jetë. U këtë jam kuptan, dhe me thënë, ti mund të kesh një ndryshim. Dikush mund të thote, shef neho mirë, nuk është mirë, po asë kush nuk të garanton se që ndryshim është. E vetë një variant për të verifikuar se që ndryshim është të shpohet. Të meret material dhe të verifikohet dhe vendoset diagnoza. Histopatologia është mbretëresha e gjithve. Ajo ta verifikon diagnozën që në bazë të saj, pastaj i bën tretmanet e duhur, a do të bësh operacion, a do të bësh kimioterapi, a çfarë do të bësh, domethënë gjithë nga ajo do të fillojë. Prandaj domethënë këtu nuk ka diskutim. Çdo ndryshim duhet verifikohet. Miru, po ka edhe ndryshime të cilat nuk mund t'i bëjmë me anë të funksionit apo me anë të kor biopsiat, ato bën me operacion. I thonë ex tempore, që si procedurë bëhet në kirurgjinë torakale perfekte bën. E bëjnë edhe në tetove, edhe kudo në Maqedoni bëhet. Domethënë është procedurë e cila pacienti është i shtrirë në departamentin e kirurgjisë, hapet aty, merret materiali, shikohet në mikroskop dhe në të njëjtën kohë pastaj bëhet operacion. Do të thonë perfekte si procedurë. Edhe është jashtëzakonisht e suksesshme, ka trajtim jashtëzakonisht të mirë. Përmendet spitale të tjera, doktor, jo në gjitha spitalet trajtohen pacientët me kimioterapi dhe marrin këtë trajtim. Shpeshherë duhet vinë. Kimioterapia është e onkologjisë, dhe me thënë, duhet të thtojnë, nuk ditë arsi është moti me të vërtet, ndështë është edhe tërpë nga na ime që s'kam shkuar të vizitoj, po ja, edhe ne ku funksionojmë, edhe ne ku funksionojmë kushte, se me gjithë qef dëshkoja, dhe me thënë, si nga tani do një risi, ose mënyre trajtimit cilja është me re, apo pacientët cilët janë, po ja që tashme dy vite me të vërtet, edhe nuk di vetë se si po funksionojmë. Dhe Gjosef Dje, përsa përket klinikave në përgjithsi në Maqedoni, unë kam gjatë edukimit tim, kam qenë shumë vendet, s'ka lidhje. Më besoni që ka një statistikë, dhe më thënë nuk mund të hapisht i ku donë se si e donë klinikën. Janë procedurat veçanta, statistikat, populatën, sake, regionet e kështu me ratë. Më besoni edhe në Tokio, dhe më thënë e kishin 3 milion në 2 aparate. Po? Po. Dhe më thënë, nuk mundesh ku do t'i bësh nebiles, kemi 4 aparate. Si logikë, dhe me thënë ashtu. Pastaj, dhënja, procedura e dhënja se kimioterapisë, kërkon një personel staff të pregatitur, mund të bësh edhe e bënë me kosh, gëzohem, kemi, egzistojnë, mirë po procedura e dhënjës, mbajtja e preparateve, është një procedur tepër e sofistikuar dhe procedur në të cire nuk mund bësh gabim. Mënyra si do të mbajnë preparatet, në qëfar frigoriferin, dhe me thënë është një specifik e veçantë, mirë po nuk do me thënë kjo që nuk duhet këtë klinika tjera, dhe me thënë, mësë këtë kuptojnë, dhe akord kam, mirë po kërkon shumë punë dhe shumë kostë si procedurë. E për regullë, tani klinika juaj po mundet gjdo personi ose pacientë, gjdo person është duke e marë. Se dinësish puna nuk mund të hapish, për shemë, këtë do të them një diku në një qytet për dy persona kimioterapis. Nuk e kosta, nuk e... Se janë sende sinqerisht të për të... Jo, na i sharoni këto se janë pyetje cilat dhe me thamë për vinë edhe... Preparate që janë të për të shtrejnë, që janë procedura... Rjetët sociale në Facebooku në emisioni provita. Më thënë, është një halk të për interesante për të procedura. Të toa për fartë mirë, ka mjek jashtëzakonisht mirë, ka, kam filluar, dhe në thënë, është procese, pa diskutim dhe nuk diskutuar, në Shtip ka, në Manastir. Kuma nuk kemi radiolog, po nuk di... Po, kemi shumë mirë, jashtëzakonisht mirë, sinqerisht shumë profesionist mirë, po, dhe me thënë, piramida është e tilë, nuk mund të ndërhysh në piramidën, procese është e tilë, organizimi është e tilë. Andaj thash edhe të na i sharoni këto se si po funksionon sidomos klinika tani kur e dim që kemi të bëjmë me smundje se jo vetëm kanceri gjirit aty ose karcinomi gjirit trajtohet, ne aty kemi fatkeqësisht edhe pacient që janë me smundje shumë të rënda. Ka 12 ashtu reparte kemi, dhe më thënë. Cilat ishin ato? Dhe më thënë është karcinomi gjendrës e gjirit, karcinomi i toraksit, i mushkërive, karcinomi i lukthit, karcinomi kokqafës, i cenesit. Po i bje gati gjitha organeve. Gjitha organeve, pa qëtë të kesh, pa qëtë të kesh gjitha organeve. Pa qëtë të kesh gjitha organeve. Dhe në atë funksion, dhe me thënë, për shembol se një preparat mund përdoret për disa loj karcinomash. Normalisht edhe prandaj kur i ketë grumbulluar të gjithë, dhe me thënë, smundjet me një vend, të njëtim preparat nuk do të ahudish, po do të përdorish
dhe në persona të tjerë. Është tepër i sofistikuar si sistem. Tepër qendra klinike onkologjike në këtu në Shkup është edhe qendër referente, domethënë ne punojmë gjithnjë në bazë të Agjencionit Atomik të Vjenës, protokollet e tilla janë dhe na paqetë në atë variant funksionosh. Kudo domethënë edhe Kosova ka, edhe Shqipëria, edhe Serbia. Domethënë i njëjti sistem është, nuk mund të ndryshosh këtu. A keni pacient, doktor, që kërkojnë në kokë në vete t'i nështrojnë PET skenit? Po, jo, është një ndër kërkesat tash më interesante. Se e dim se, do me thanë, ne kemi vetëm një aparat shtetror, apo këtu në publik, të spitali vjetër, ushtarak, të shtetori, po? Të shtetori, po. Të shtetori, është rëvën në funksion, po të them drejtën, me duhet atakojnë do një ditë. Profesorishën Emilia, nëse ende është ajo më dykqyrë, se nëse është. Ashtë. Se më duket që ekipi provinës ka qenë edhe në Atin, edhe në... Tash është Ana Ugrinovs. Austrim duket për të mësuar, bashkë ishim, apo jo me ministrin aso kohë, të shëndecis për të parë se si funksionon, se edhe nëse një qelis, ashtu e kam kuptuar unë, ke nga kjo smundje, do me thanë, detekton PET skenin, mirë po, jo të gjithë dhe në gjithë ko duhet t'i nështrojnë këtyne incizimeve, pse janë të dëmshme dhe cilat raste mund t'jenë të dëmshme, dhe si i bindë një pacientët që nuk duhet të... Nuk duhet t'i incizim ose duhet, po. Se kemi dëgjuar për PET sken dhe duham t'i nështrojemi. Dëgjë, kur shkohet tek mjeku nuk mund me dëshirë. Me thënë, qarë duhet bëjt, apo edhe bëhet në bas protokolleve. Gjithë një bëhet, njëksia është, trajtimi bëhet në bas të të dhënave, dhe me thënë, mjekësore të sakta. Dhe thënë, përsa i përket PET skenin, quhet përndryshe pozitron emission tomografi, është PET sken, ashtu, i famshmi, i cili për në vetë vete, dhe me thëmë procedurën e përdorimit e ka në bas 5 floro deoxyglikozës, është shëqere, në fakt. Qenizat malinje, tash... Në një shkencore, apo jo? Ta ngushtojmë atë, dhe me thëmë, qenizat malinje në përgjithsi, si efekt, dhe me thëmë, si jetë të tyre, ato arxhen shumë energji, përshkak se shumën shumë shpejt. Shumimi i tyre të shpejtë dhe argjimi energjis ka afinitet t'i kape, dhe me thënë këtë 5 floro deoxyglikozën t'a kape ma shpejt t'a kape, që dhe me thënë se gjdo që lizë malinjën që ose ka 5 floro deoxyglikozën në pozitron e mishë tomografi, do t'dale fotografia e famshme 5 skenit në të cilën do të shohim që kemi ndryshim që lizor që e tha e ty. Pse e përdorit PET skeni, dhe me thënë të që kemi dhe në PET skeni përdorit. Edhe a përdorit për karcinoma e gjirit? Po, përdorit. Përgjësi përdoret PET skeni. PET skeni në përgjësi përdoret për metastaza. Në më thënë, duhet bëhen diagnostifikimi disa procedurave të aparateve. Për shumë, ka aparatet të cilët tumorin e kapin nga 0,5 mm, si madhësi ka aparate rengeni, për shumë, dhe kapin nga 2 cm, dërsa PET skeni pozitron emission tomografi e kapin që në qelizë. Në thënë, kap diçka të cilët zanafil, starting, në më thënë, që ka fillu, dhe me antë PET skenit mund të zbulosh shumë herësh një ndryshim metastazik në organizëm. Mirë po, gjithë një ka një mirë po, PET skeni nuk është për të gjitha së mundjet. Dhe me thëmë, PET skeni nuk mund të bëjë një personi cili ka diabet. PET skeni në shpesh herë nuk është i vlefshëm, i preferushëm për sistemi nervor qëndron. PET skeni, dhe me thëmë, për shumë organi nuk është referent. Dhe pra ndaj nuk mundet, si thua ti, dhe me thëmë, se shumë kove fundit, më besoni që pacientët gjdo i dyti, më thëmë, dhe ka një dëshirë për të bërë PET skeni. Po më saroni që në mesin e pacientëve zakonisht bio, se qytetarve jëmë dhe i di se qëfar kërkojnë. Pra ndaj, po ju pyës, që dhe me thëmë, kom dëgju edhe shpesh kërkojnë, dhe me thëmë, duan t'jenë sigur, ma dje shkojnë edhe privati, bëjnë. Nga Afrika, se mos thjesht me të vërtet, kemi të bëjmë me një smundje që jo qatë letë mund të pranojmë se kemi problemin. Ja, du t'jesht shumë i fort, edhe din se du t'a përbalosh, mund t'a përbalosh kancerin në gji, nëse diagnostikon me ko. Se vdje, din se shumë mire thaj, dhe më thënë atë aspektin, edhe unë jam në kokën e pacientit tim. Unë më kujtohen gjatë studimeve një profesor, nuk e thejmë emrin, dhe me thaj, tha mos ja bënd që dërkuj, qa nuk dëshiron të ndodhe ty. Edhe në gjithë një, dhe me thënë, kur dojtë ashtu e PET skenin, dhe me thënë, në bastë indikacioneve. Dhe me thënë, edhe nëse shkuna, se ti mund të bësh PET skenin dale falsë pozitiv. Êshtë ka diabet, del pozitiv agendo një organe, atë qarë dhe ti bësh asa. Pra ndaj, indikacionet janë strikte, dhe me thënë, gjithë shka është në bastë të teksteve mjekësore të cilët i përdorim ne, në bastë të indikacioneve profesionale ne japim. Kur kemi dyshime, përshemë ka bëtë disa njëzime tjera le temi për gjendën e gjirit, ka pas karcinom, dhe ta është dyshohet për një metastas në mushkri, dhe me thënë, i ka të gjitha të simptoma dhe atër i bëjmë PET skenin, mirë po nuk bëjmë ke njëri i shëndosh, nuk preferohet.
se do më thënë peckeni është specifik si procedurë. Prandaj thash na sqaroni në cilat raste duhet dhe në cilat raste nuk guxojmë, nga se kërkesat janë të mëdha, doktor. Unë thash që edhe çdo person mund ta bëjë, nëse merr ashtu. Edhe në tjetër shtet shkojnë. Po edhe bëjnë, edhe bëjnë, edhe bëjnë. Domethënë ka indikacione. Domethënë mjekësia kudo edhe onkologjia përdoret në bazë të indikacioneve specifike. Ku flasim për gjendën e gjirit, domethënë gjendën e gjirit ndër tre efektet e para të cilat janë metastaza, është sistemi nervor qendror, janë mushkërit, pulmonet dhe ja është hepari. Domethënë për këto tre sisteme kur kam un dyshim se mund hepari shembol, mëlqia i vitë. Mëlqia, po. Kur kam un dyshim si mjek që te ky person mund të ketë një ndryshim metastazik, domethënë në bazë të klinikës, në bazë të historisë, edhe nëse është puna se tash na familiarizohesh me pacientin, edhe ja ke idenë deri ku stadiumi, agresiviteti, geneza, domethënë të gjithë këto ne i grupojmë dhe mund të kemi domethënë një synim, një rrugëtim sa do duhet PET scan ke ky person ose nuk do duhet PET scan. Mirë, po nuk preferohet tek çdo person të bëj. Në rregull, jo rastisht tesha at na sqaroni këtë se më duket vëri motis që kam pytyr për këtë qështja, e di se kërkesat janë të mëdha. Doktor, ka ndodhë edhe ka raste, kur për shemblë mjeku, onkologu thotë se me të vërtetë nuk është asgjë e të mërshme, është beninge, ose thënë më saktë janë cista, por ja që pas një kohë del që edhe kur kryet ndërhyrja kirurgikale, del që kemi metastazë. Jarë zakonisht, no, ma dje dhe jo vetëm në një rinjë, po edhe në tjetrin, po ma dje dhe janë prejkë më shmit. E, si po ndodhë kjo, doktor? Edhe këtu pse po ndodhë? Këtu është, do më thënë, diagnostifikimi. Do më thënë, pra da e përmeni që më parë, rrugëtimin të cilën duhet të ndjekë pacientit dhe seriozitetin, apo qasjen të tek sëmundja, ndodhin këto sende, do më thënë, edhe atë duhet që kemi identë se flasim për sëmundja malë, karcinomi gjendrës së gjirit hynë në sëmundjet më të shpeshta tek gjinia femrore. Thënë, është shkaku numër një të gjinia femrore nga smundjet malinje për vdekshmëri të cilat i ka, dhe normalisht agresiviteti i smundjeve malinje shumë i matë, gjithësisht i karcinomit të gjendrës së gjirit. Dhe prandaj, do me thënë, duhet ndërhyjmë këtu, që nga startit, ta kemi startin e mirë, normalisht edhe finishin do të kemi, do të kemi trajtim, pacientit do të vjenë në basë, gjithë një flasim, do me thënë, unë nuk flasë, do me thënë, si duam, po flasë në basë protokoleve të cilat i ndjekim. Pas trajtimin çdo 3 muaj, 2 vitet e para vjen pacienti, 2 vitet e ardhshme, 4 vite, domethënë çdo 6 muaj, pastaj çdo 8 muaj, çdo vit, çdo 2 vite, domethënë duhet patjetër të ndiqet mbas protokoleve. Çdo vit ne e dimë se çfarë duhet bëhet. Domethënë janë sendet specifike në të cilat kanë lidhshmëri me smundjet malinje të karcinomit. Atëherë bashkëpunimi sa është këtu i rëndësishëm mes pacientit dhe mjekut, është shumë i rëndësishëm apo jo bashkëpunim? Është shumë i rëndësishëm. Se din shpesh pacientët, besoj që nuk do më keqë kuptojnë se kjo është thjesht një bisedë që kanë drejt edhe për mendim dytë, mendim të tretë, dhe shpesh mund ndodhë që ndoshta specialistë të ndryshëm kanë mendim të ndryshëm. A keni edhe jo raste të këtyra? Jo, përkundrazi, është kënaqësi kur pacientët marrë mendim dytë, se bëhet fjalë për jetë, nuk bëhet diçka fjalë, për shembull, të cilën mund ta ndryshosh. Dhe blesh një vetur, dhe në marrësh një tjetër, punë e marrë. Kur bëhet fjalë për jetë, nuk ka pardonat. Unë bilo shpeshere dhe para se me fillu pacientët, e kam në zharkonin tim në të folurin, në sqarimin e pacientëve, të lutem, pyet ku të duash. Më thënë që e drejta jote individuale, unë së ndërhyti, dhe në fund do të avendosish, a do të vishë në shkup, a do të shkush, ku do të shkush, e drejta jote është. Mirë, po unë mendoj, këtë terapi ta marrësh. Më beson që shumica e pacientëve kthehen edhe janë, kanë më shumë besim pastaj se sa që në fillim kur vjen, se sinqerisht, njo që ne kemi shpik protokollet gjithë bota i ka. Unë ja kam iden, mi po pacienti nuk i din atë punë. Në thëmë protokollin të cilën e përdorim ne, i njëti protokoll ka qenë Tokio, unë kam qenë edhe në Chicago, po i njëti protokoll është. Ndoshta preparati nuk është prodhimi Amerikës, po i njëti preparat është. Në atë konotacion, më thënë njëti protokoll ku do në botë përdor. Mirë po pacientit duhet të afitoj edhe besimin do njëherë. Sinqerisht, unë personalisht... Po, pa besuar edhe për një smoj dhe për një heqë të dëmbit, ose për punim dëmbit duhet të besosh stomatologu, mendimi ditësor është shumë në rëndësishëm, si në profesion, si për pacientin. Edhe ne jemi njërës, edhe ne mund të gabojmë. Po, për gabimi juaj është pak më i shtrejt, jo pak më shumë i shtrejt. Ne mundohana që mos gabojmë, nuk edhe jam kuptuar çfarë do të them. Edhe mendimi ditësor gjithnjë është i arsyeshëm, se mos e bëjnë. Është e drejtë e tyre, bidhësh është shumë mirë ta bëjnë. Edhe duhet ta bëjnë, që ta shohin që rrugëtimin të cilin ato do ta ndjekim është rrugëtimi i duhur dhe duhet merren atë bashkë ato. Po besoj doktor, ka raste kur për shembull thonë, ama ky mjek më tha kështu, ky tjetri kështu, edhe un tani nuk dim, vjen rend prej ti,
mjekun vjen rënd prej këtij që të dytë mundohen, po i treti më ka thënë krejtësisht tjetër. Përse përket, e besoni edhe hutohen edhe pacientët. Përse përket onkologjisë nuk ka kështu, se ne jemi pak në numër si mjek. Beso që nuk kemi ne kështu probleme. Edhe kur kemi për shembull ne gjithnjë e diskutojmë. Nuk se vdihet nuk është mi turp për jetë bisedosh me një tjetër. Nuk jam un kompjuter, nuk mund t'i di kredit në botë çfarë ndodhet. Në atë konotacion ndoshta dikush din më shumë edhe konsultohem. Shpesh herë në mbledhjet e mëngjesit i raportojmë raste. Dikush jep ndonjë mendim, ta kujton diçka tjetër, po ka dalë din ndonjë preparat, po vin preparat, se ne shpesh herë për shembull nuk e dimë edhe preparatet të cilat i bie ministria, po do na japin një raport, e bim këtë preparat. Sinqerisht, a ju pyesin ndonjëherë juve onkologë? Vazhdimisht. Për se çfarë terapie ju duhet, jo, sa cilat nëse veç... Shqipë se vdje, do me thënë, kur thash unë qendër referente, nuk janë sendet kotët. Nuk mund të tjesh i parin ndër gjithë këto, do me thënë tjesh për kotë, se jesë gjuhë në mëngjes edhe i parin. Për tjenë i parin duhet shumë punë. Duhet shumë të vazhdueshme, kontinuitet, edukim të vazhdueshëm, që të arrish dhe ridiku, të jesh në ato rethana. Beso që gjdo mëngjes ne e mbajmë gjithën e mëngjesi, e diskutojmë. Çdo pacient mos të më edhe zihesh ndonjëherë se ti mendon se ti e ndjek pacientin, ja ke idenë cila është më e mira për atë pacient. Do të thonë gjithnjë, mirë po pacienti nuk e ka këtë qasje. Ai në fund e merr terapinë dhe shkon në shtëpi. Mirë po besoni që rrugët procesi për ta marrë tretmanin është një proces tepër profesional në bazë të mjekësisë, do të thonë në bazë të fakteve të mjekësisë dhe me protokolet gjithë botat që ti punon. Dhe pa që të natë variant funksionosh, nuk është nuk ka variant ndryshë. Po, doktor, sezoni gripit, e di se zakonisht kategoritë rrezikuara duhet edhe duhen të vaksinohen kundër gripit sezonal. Ne tani kemi rast tjetër, edhe më trënd, virusin korona. Nuk di pacientët me smundje malinje janë vaksinuar, nuk janë vaksinuar, duhet vaksinohen, nuk duhet, e aq më tepër tani, a duhet ta marrin edhe vaksinën e kundër virusit gripit, e cila pritet vije, zakonisht mos jemi më vonë. Dhe si vjetë, po është e vërtetë. Vinë atë në kohë, probleme janë si vjetë. Vjetë ishin pakës me vonejës, por shpresoj se tani nuk do vinë shumë vonë, se edhe ato kanë periudën e caktuar këtë duhet i marim apo jo. Përsa i përket vaksinave adekvate për COVID, dhe më thënë, tek pacientet të cilët janë me karcinom të gjendrës e gjirit, preferohen të meret vaksina edhe atë sa më shpejt. Përshkak se tash ma thjeshta që para se biseduam ma thjesht, dhe me thëtë të përdorim fjallet, dhe thëmë, pacientët të cilët marrin kimioterapi, apo radioterapi, apo target terapi, tek ato pacientë, sistemi imunitar fillon të dobësohet. Për shkak se kimioterapia si procedur, si efekt primar, ka vrasjen e qelizave malinje. Mirë po ajo, shpesher, nuk mund të detektoj vetëm qelizën malinje, pa i shpesher vret edhe qeliza të shëndosha në organizëm që do me thënë sistemin ton imunitar e rëdzon. Duke e rëdzuar sistemin ton imunitar, mos dhash zoti që ky person edhe të infektohet nga smundja COVID, do me thënë, smundja COVID ka, do me thënë, mekanizëm kur qenë një sistem imunitar të dopsuar, edhe ma shumë do me thënë dopson, dhe si zakonisht pastaj atone e dim se si mbarën. Kështu që në qofë si ky pacient, do me thënë, merë kimioterapi dhe në bas të parametrë, gjithë ka qene parametra normal, si pasqyre gjaku, si dhe parametra tjerë funksional të organizmit, atëherë të këto persona preferohen të meret vakcina, dhe që nuk ka, do me thënë, përgjësi për vakcina, nuk ka vaksinat të preferuar ose jo të preferuar. Të gjithë vaksinat janë të mira, normalisht në basë efekteve ansore të cilët i dim gjithë disa vaksina i kanë disa sikat, basë atyre duhet të vendosë e zicinë vaksinat. Doktor, nëse nuk gaboj, besoj që këta janë persona të cilët, dhe me thënë, janë të edukuar e dëgjojnë mjekun e kështu mera dhe i kanë marë vaksinat. Për tani kemi edhe tjetërën qështje, kemi dozën e tretë vaksinës. Ju jeni onkolog, nuk jeni infektolog, po nuk di si do i këshilloni pacientet e juaj. Dëmë thënë, ende nuk kemi të dhëna, dëmë thënë, se neve na vinë të dhëna nga organizata botërore shëndetësisë, gjithë një në basë. Jo, se këne ma veç kanë filluar. Kanë filluar, për pacientet ta në konfjale, nuk kemi, ende nuk kemi të dhëna se a duhet dozën e tretë ose jo. Nuk kemi të dhëna se qarë duhet bëhet më të qime të. Për gripin sezonal? Duhet meret, pa diskutim. Gjithë shka që preferohet, duhet nuk kanë. Dhe më thënë, mu më gëzon edhe një fakt, sinqerisht në këtë profesion që përnë, që më besoni pacientat i kemi aqë mirë, aqë të disiplinuar, i kemi shumë atë disiplinuar që shëqyruesit. Dhe më thënë, përgjësi dhe prandaj këto pacientat tonë kanë edhe shpesher edhe sukses shumë të mirë në trajtimin e tyre.
gjithçka duhet merret, domethënë në këto pacient nuk duhet ta anashkalojnë jetën. To duhet të vazhdojnë jetën si më parë që kanë jetuar. Për shkak se smundja e karcinomit të gjendrës së gjirit përveç disa faktorëve të cilat mund të edhe t'i përmendim, ka faktor të brendshëm dhe të jashtëm të cilat e shkaktojnë smundjen kancerogjene të gjendrës së gjirit. Po, ne duke folur shpesh do vit për këtë temë dhe nuk ju pyetja, po janë faktorët e brendshëm dhe të jashtëm. Çfarë dush ta them, domethënë, kemi faktorët e brendshëm endogen, hormonal, menstruacionet e kështu me radhë, dhënia kështu me radhë. Domethënë ka faktor të cilët nuk mund të ndikojmë ne në paraqitjen e smundjes së karcinomit të gjendrës së gjirit, siç janë menstruacionet e hershme, shtatzania e vonshme, mbarësia gjenetike BRCA1, BRCA2 dhe disa faktorë që të cilët nuk mund ndikojmë ne, pa ato Perëndia na ka dhënë. Mirë, po ka faktorë të cilët mund ndikojmë ne, siç janë faktorët e jashtëm, ushqim të shëndetshëm, alkool, duhan, obezitet, healthy, ushqim të kështu ne ushtrime fizike, e kështu me janë faktor të cilët ne mund të ndikojmë. Dhe faktori gjenetik gjithashtu është me rëndësi. Faktori gjenetik është primari, do të thënë, edhe për fat mirë edhe këtë mund ta përmendim, për fat mirë tek ne në Maqedoni bëhet, do të thënë, kjo disbalansi gjenetik apo që sa kohë po bëhet? Po 5-6 vite ka që bëhet, është ajo BRCA1 dhe BRCA2. Ka shumë të interesuar, për shkak se është ajo ndjenja nëna, nëse ka karcinom gjendrës së gjirit dhe nëse del që është pozitive për këtë disbalansin gjenetik BRCA1 dhe BRCA2, vajza, domethënë pasardhësit të tyre duhet të kenë më shumë kujdes për këtë smundje, domethënë duhet bëjnë më shumë kontrolla për gjendrën e gjirit, për shkak se 15 deri 25% kanë afinitet më të lartë për paraqitjen e karcinomit të gjirit tek te vajzat e tyre. Dhe prandaj ka shumë interesim, bëhet për fat mirë tek ne në Manu bëhet, është proces i cili zgjat një muaj, një muaj gjys, është proces tepër i thjeshtë, me gjak. Merret gjaku i pacientit, çohet në manu komplet me historinë, edhe pastaj merret rezultati. Mbas atij rezultati, pastaj do ta dim që cilën moshë sugjerohet që ta bëjnë. Bëhet tek pacienti, tek pacienti bëhet. Nëse pacienti, nëse pacienti, mund ta bëjë diabeti, e dim se nëse është trashëgues mund t'i bëjmë ca analiza më herët, ca smundje tjera që për shembull. Kjo do të thonë është e verifikuar, BRCA1 dhe nëse nëna është pozitiv me BRCA1, BRCA2, atëherë vajza do të ketë më shumë kujdes për shkak se bartet tek vajza. Mirë, po nëse nëna është negativ, s'ka nevojë vajza ta bëjë. Për shkak se tek nëna do të thonë nuk kemi disbalans gjenetik, do të thonë nuk është bart kjo smundje në formën gjenetike, po është rastësisht si smundje në bazë të faktorëve, siç i tha më parë, faktorë të jashtëm apo faktorë të brendshëm, të cilët kanë shumë ndikim tek apo gratë, për shembull, tash është trendi edhe botror, po edhe tek ne është trendi që gjinia femërore hynë në jetën bashkëshortore në moshë më të avancuar. Dhe normalisht sa më moshë avancuar të jemi, edhe shtatzania është pak më problematike për të ndonë. Dhe çfarë bëjnë këto? Bëjnë, domethënë, shtatzani, ja keni idenë in vitro e kështu me radhë, dhe për të bërë këto shtatzani duhet të marrin shumë hormone këto persona. Tek këto persona kemi, domethënë, një rritje të probabilitetit për paraqitjen e smundjeve malinje të karcinomit të gjendrës së gjirit. Duhet të kenë kujdes të bëjnë kontrolla, ka gjë tjetër, thjesht të bëjnë kontrollat me kohë, apo jo, jo të trishtojmë tani, po thjesht të bëjnë kontrollat me kohë. Jo, po edhe duhet të keni idenë, domethënë, nëse fillon me tretman hormonal, normalisht që organizmin do të kesh ndonjë ndryshim të organizmit, do të kesh ndonjë disbalans në organizëm. Doktor, them drejtën, as që e trajtojmë këtë temë shpesh, po sa gratë të cilat kanë intervenime për rritjen e gjoksit mund të jenë kandidat potencial ose pacient potencial, nga se tani edhe vajzat e reja po bëjnë intervenime, zmadhimin e gjoksit. Intervenimi nuk ka ndikim, domethënë, në smundjet malinje të kancerit. Nuk ka ndikim, ajo ta sqarojmë këtë, po. Jo, nuk ka fare ndikim, është krejtësisht procedurë tjetër kirurgjikale, e cila nuk ka lishmërime. Nuk ka lishmërime karcinomit. Nuk ka asnjë statistikë për. Mos t'i harrojmë, doktor, edhe meshkujt e prekur. Edhe pse janë me përqindje, domethënë, pak, po megjithatë për fat mirë apo për fat të ashtë. Edhe meshkujt të preken nga kanceri i gjirit, vëdhe si e diagnostikoni të ta, ta nuk duhet bëjnë mamografi, qëpa duhet dinë, regull, po duhet të them tani, po, se si duhet ata dinë, ose cilë është simptomi parë që ndoshta eventualisht duhet të bëjnë. Mande kemi tumor markeret, sa tumor markeret, gjdo erë është kjo pytje, dhe me thënë, që cilën nuk mund të anashkaloj. Sa mund tjetë një tumor marker i sakt, qoftë për të zëmë, për të femrat, për kancerin gjë, ose të meshkujtë për kancerin e prostatë?
Pasaja, po si vite ajo. Bravo. Fri pasa ose pasa, pasa paret ket karcinomin të gjirit, për fat keq edhe meshkujt kapen. Me statistika 99% janë femra, 1% janë meshkujt. Kemi në Maqedoni shumë raste ka, po ka shumë raste. Bles mbi 20 pacient kam unë meshkujt të cilët kanë karcinom të gjendrës së gjirit. Çfarë mos janë zakonisht? Edhe dusha të them këtu, domethënë interesant, domethënë kam vërejtur kët. Do shtë në të ardhme edhe ndonjë studim do të bëjmë, po s'ka lirë, kemë vërre që karcinomi gjendrës së gjirit tek meshu është në bi moshën 50 veçare. Nuk kemi në moshën 50 veçare. Qëfar gjendje vinë, qëfar simptomi vinë, qëfar shenja? Përgjësia të nuk kanë ndonjë simptom të veçan, përveç ndonjë ëndjes apo gungës, e cira mund të ndodhet në gjendrën e gjirit, dhe gjatë prekjes është edhimshme, vetëm kaq. Vetëm këto simptome, ja, si zakonisht i bëjmë funksionin, verifikohet. Vetëm ju, nëse keni 20 pacientë, do të thonë, nuk përmendet studim, doktor, jeni duke bërë hulumtuar diçka, do shta shumë shpejt, do kemi ndonjë promovim, së shpejti, do e lëm atëherë, kur do e keni doktor. Dhe këto janë, do me thënë, minutat e fundit, 5 minutat e fundit, unë do e le juve më te për të rëfeni, për atë se qëfar krejt keni parë tani gjatë pandemis, keni ndihmuar jo, keni trajtuar pacienta apo jo, ose thënë më sakt, po lëshojmë diçka ne si mediume, si media, po jo edhe vetëm gazetarët, po edhe populata në përgjësi, pa haruar këto edhe pyqen time, a keni siguruar apo jo psikolog në klinikën e onkologjisë, se është një çështje për cilën vetë e di si është, për shembull, kur një afër mi të ndron jetë nga kanceri në gjithë dhe nuk keme këtë flasish, ose nuk din se si të reagon e gjithë familja. Nuk di a e keni siguru psikologu, jo se ju nuk keni. Kemi di psikologu. Nuk keni, dhe më të një ai që siguroni, po s'paku juve, po ju pyë, se tani. Kemi psikologu, unë dusha të ndër lidhëm edhe pak edhe aty këtë tumor markerat, që janë një pyqe të për interesant është, edhe për pacientat është interesant. Në më thëmë, përsa përket gjendrës gjirit, egzistojnë dy tumor marker, njëri është specifik ca 15 vistre, është specifik i gjendrës gjirit dhe tumor markerit tjetër i përgjishëm në i thëmë i tërë organizmi, CEA-ja. Mirë po për fatë keqë këto nuk është specifik për gjirin. Dhe më thënë, në bazë të markeri, ne nuk mund të japim terapi. Se shpesh herë ka ndodhë që tumor markerit i kemi të qetë, pacienti ka karcinome dhe e kundërta. Prandaj po thema janë sakta apo jo? Nuk janë specifik për gjirin, mirë po janë udhërëfyës. Shpesh herë dinë, dhe më thënë, 80% janë të sakt. Qarë dusha të ndërlidhëm këtu pësaj për këtë? Këpë i bje si testi shi shpejt, rapit. Mund të... Tjetë po indikacion, ose pasqyra e gjakut se kemi të bëjmë apo jo, është i bia, po? Nuk është, më thënë, në bazë të tumor markerave, ne nuk japim terapi. Në më thënë, është indikacion të naqoj të mendojmë pak më gjërë, të bëjmë disa analizat tjera më të thela, por nuk bazojnë atë. Mirë po, shpesher është në psikologjinë, shumë mirë e përmendë, është në psikologjinë e pacientit, se emrin e ka tumor marken, që fësi doli mirë, super jam. Dhe më thënë, është mirë ta bëjmë, ndjehem bukur atë, oke, mirë po në anë shkencore, nuk ka pesh për mua, personalisht. Edhe kur i bëjun dhe pacientit, nuk kam dhe një, nuk bazohem në ato, mirë, po ka shumë procedura tjera të cilët janë shumë ma profesionale për këto, përsa përket tumor markerit të fri PSA dhe PSA e prostatat është, do më thënë, është specifik për prostatan, basët cilës edhe japim tretman, apo tumor markeri qafos mitrës në mdit nënda, basët të cilës dhe ovariumeve, basët të cilës japim edhe tretman adekvat. Do më thënë, në gjinia ma shkohë, letë këtë kujdes mi 50 vjetë, letë a bënë, pëse jo një PSA, se qenka i sakta, apo jo, nga ana tjetër, vajzat, femrat, mos të insistojmë që të bëjmë tumor markerit Tumor markeri është e përdorim, është mirë, por nuk është specifik për gjendrën e gjirit. Doktor, krejt për fund të rumbullaksoj me 2 minuta nga ajo që thash, ju të nga tregoni, ose qëfar është ajo që ndoshta ju flenë në zemër për gjithë këta pacientë, pacientë që janë të prekura, ose janë thjeshtë, familjarë të ndonjë personi prekur, thamë diagnostikimi hershëm. Ka ndikimi. Edhe me kancer në gjinë jetohet, po edhe nëse i hiqen gjinjët, gjithashtu prapë mund të jetohet, por gjithë shkanë vare, dhe me thënë, nga mënyra e trajtimit dhe trajtimi me ko. Shumë, dhe me thënë, qartu shatëm, dhe me thënë, bi gjitha mburem që jam një pjesë, një ekipi ati ku jam, ku mund, dhe me thënë, sinqerisht të ndihmosh, të shohish ndihmën, dhe me thënë, se qarë dhe me thënë, ndihma profesionale dhe adekvate në kohën e duhur. Përsa përket karcinomit të gjendrës së gjirit është shumë specifik. Është problematik si fiziologjike e organizmit, është problematik edhe emocionale.
ku në ndërthurin këto të dyja të shumë problematik me pacientin, posaçërisht në pacientet pak më të reja. Për shkak se nuk është lehtë të jetohet me karcinom. Nuk është lehtë të jetohet në përgjithësi me çdo smundje, posaçërisht me smundje të cilat e kanë emrin e tillë, siç është karcinom. Kur vetëm emri i smundjes të bën një ndjenjë emocionale tepër të trishtë, siç e thatë. Mirë, po për fat mirë, sinqerisht për fat mirë, domethënë që sa 18-19 vite jam atje, më besoni që karcinomi i gjirit mjekohet, i jetohet, edhe ndoshta do të shprehem që nuk vdise në fund prej karcinomi që po do jetohet, shumë normal. Mirë, po rrugëtimi është tepër i vështirë. Aty pastaj duhet të ndërlidhen familja, duhet të ndërlidhet farefisi, bashkëshorti, bashkëshortja, dhe normalisht të gjithë së bashku me mjekun adekvat i cili u theq, ta bëjnë rrugëtimin si duhet dhe tepër profesional. Nuk duhet të besohet në sende të cilat nuk janë të verifikuara në mjekësi. Mos flasim për edhe se s'kemi kohë tani për ilaçet alternative. Ilaçet gjithnjë edhe pacientët, ndoshta do t'i takosh pa marrë parasysh, gjithnjë them alternative përdore, por mos e likët bazikën, do të thënë tretmanin e cila është e verifikuar, e cila përdoret. Ndërsa alternativë përdor çfarë dush, nuk është ndonjë problem. Mirë, por këtë duhet ta marrim në primarin, i cili ka ndikim, është i verifikuar që bën mjekimin e smundjeve të karcinomit të gjendës së gjirit. Dhe desha ta theksoj që obligim familjar, çdo grua duhet ta ketë, nëse e don bashkëshortin, fëmijët apo prindrit, duhet ta bëhet të paktën 2 herë në vit kontrolla të gjendës së gjirit. Në normalisht kontrolla mamografike është e domosdoshme apo jo? Unë do të kisha thënë eho të gjendës së gjirit, pastaj mbi moshën 40 vjeçare edhe mamografi. Është patjetër mamografia. Një herë në vit preferohet, po. Në rregull. Doktor, faleminderit shumë. Sinqerisht, çdo herë që kam nevojë për një onkolog, ju jeni këtu, pa anashkaluar edhe kolegët tjerë të juaj që janë radiolog e gjitha profileve tjera që trajtojnë pacientët bashkërisht i trajtoni, po. Por ja, sonte zgjolla që t'ju kem juve në Provita. Besoj se sërisht, jo vetëm juve, po dhe të tjerët që do i ftojmë të vinë në studion tonë, për të mundësuar realizimin e këtij emisioni, se pa ju, pa mjek, edhe emisioni Provita mund të ekziston. Definitivisht, kot kam studio kamerë nëse nuk kam bashkë bisedues. Nga këtu edhe i ftoj gjithë mjekët të cilët janë të interesuar, ekspert të fushave të ndryshme, që kanë çfarë të thonë, duan të vinë këtu, unë nuk kam pasur mundësi ti kontaktoj, apo thjesht ti njoftoj, studio është e hapur për të gjithë ju. Doktor Ilir, faleminderit edhe një herë juve. Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Shikues të nderuar, gjithashtu falendrime edhe në adresë të juën, që çdo herë jeni me ne. Këtu pata shumë pyetje, kërkoj ndjesë që nuk pata mundësi t'i lexoj, po i kisha edhe pyetjet e mia. Shpresoj se sërish do shifemi edhe me doktor Ilirin, por edhe me mjekët tjerë. Natën e mirë.